Pushuesit dhe turistët që do të zgjedhin bregdetin e Kunas në Shëngjin duhet të marrin parasysh edhe rrezikun që ju kanoset nga përcjellësit e energjisë elektrike. Kjo pasi linja e tensionit 10.000 volt e energjisë kalon sipër kokave të tyre. Pushuesit bën plazh poshtë linjës 10.000 voltsh në Kunën të Shëngjinit. Kjo situatë vjen prej disa vitesh, ndërsa askush nuk ka marrë asnjë mas për zhvendosjen e linjës elektrike, e cila është kthyer në një rrezik serioz për pushuesit. Erozioni detar gjatë viteve të fundit ka bërë që detit i afrohet linjës elektrike, duke ngushtuar ndjeshën sipërfaqen e plazhit. Kjo ka detyruar bizneset që t'i vendosin shazllonet poshtë linjës elektrike, pasi nuk kanë gjetur një zgjidhje tjetër. Pushuesit në këtë zonë ndjehen mjaft të friksuar kur vënë re se mbi kokat e tyre kalon rryma elektrike. Ata kërkojnë zhvendosjen e shtyllave nga zona e plazhit, pasi në rast të kundërt rreziku për ndonjë tragjedi të mundshme është prezant. Këto hotelat janë pak më larg, pushuesit këtu mund të kalu edhe me kenë një fatkesi. I kokat tona është linja 10.000 voltsit ku rrezikon jetët tona. Pasi erozioni i detit ka avancuar në mënyrë të dukshme dhe pushuesit janë të detyruar që të pushojnë që çadrat të vendosin poshtë linjës 10.000 voltsit. Banorët të zonës tregojnë se ka pasur raste kur tili i energjisë është shkëputur duke goditur një fëmijë i cili ka shpëtuar për mrekulli. Vjet për shembull i ka rrah një fëmijë është put teli, teli shtyllë zotje. Është këpët e i karon një fmi e në kom, një 8 vjeqe. Linja elektrike e cila përshkon bregun e detit në Kune ka një gjatësi prej 200 metrash. I kontaktuar për këtë çështje, drejtori OSHE-s në Lezh, Armand Zhuka, ka bërë të ditur se i është bërë kërkes drejtorisë rajonale në Shkodër dhe e shumë shpejt do të nisë ndërhyrje për zhvendosjen e linjës elektrike.